Me pas pritje reale për me fitu kampionatin. Franca. Ndoshta mund të po me ekip evropian me Spanjën a me dikon, po. Zvicra në Gjokës, si e sheh ti? Në rregull, do, mirë, po nuk ka mundësi ma shumë me shku. Kaq. Kisha pas qef, po e vërteta që thot Munishi është atje ku shihet, ku edhe mund dhamë edhe. Jo, Zvicra ka eliminu Francën në kampionatin e mahershëm. Zvicra prap ka ekip shumë të fortë. Jo, sajna i shëni teknika në mënyrë profesionale. Kështu që nuk është Zvicra për. Franca o të bo dallimin me shumë e saktë, po menoj. Por edhe Zvicra ka me i sfidu këta të mëdhajt shumë shpejt, po do më thonë, Zvicra po lunë sigurt, Zvicra është të i rritë formën e saj, unë e kom pa ndeshën e fundit, qa që sigurt, sa që me shumë disiplinë, unë mendoj që prap ka me qenë ekipi cili. Gjakën ka pak e kena lëndu me do veprime tona ka pak, s'po thom gjysë fëminore, po shihet pak i lëndum prej qa me thonë që ti valloj universit të moçalit të rritës sociale të Facebookave, këtë di unë, vedin. Shihet ka pak i lëndum, kështu që Gjakës me thonë, shko, bon shaja, qka do që të mujsh, për mene shqiptarin ka të mujsh. E bën Gjaka se është profesionist. Nuk merret me këto gjërat e vogla. Pa njerëz jem, ndikomi, beson. Rrjetet sociale ka njëherë më konë pikën më të mirë që jesim për Terezis. E vërtet, e vërtet. Gëzim, ti sa po ke kohë të shikosh?